Elliot! Nedi? Çaban? Hello? Ja, ja, heç. Hoppa, ne? Dişin ha? Bas, baba, la me tesh, ha, eder. Me tesh as bana? Sen as bak, kalacağız ben. Çi ver ona ati puşem. Kutu eki bazenin, gaçım. Kutu mulaş mu rezit. Katera oni e 12 eki me gjithë shpi. Në mati çan, në venin do me thonë të makhtu e më ofën i lagjës në. Vjatë mati çan. Që është u bo, me ti. Kjo është rruga Manastiri, në Matiçan, 2 km për qytetit. E kene onë ti që të shpi 175 metra katror, me 4 pik dëmëtari, me 4 ori o bërë, që garaj dhe atje e kashme. Edhe pomja s'ka është e mirë si stojnë ushtë ujmet. Ujësia si po. Uj po, dhe mon nuk ndërtohet. Po. E ki hapsirën gjelbruse, e ki pishinën e gashme. Më në ata shune me e ti kemi po një hapsirë mjaftë regullume edhe të bukur që e kështë nëzërë. Shpiz, i ka 175 metra katrora, po me ti shpia, oh. Me katerari o bërë, 4.12, sakt, në mon me letra asë gjithë shkanë regull, hajde me ti, qërë pjesa e salonit, e kompletume, me gjithë kuzhin të ndome, një banjo poshtë me ti, qmimi është 288.000 euro, shqitet veç me pare, në mon 288.000 euro, apo me ti i diskutushën pak, tash me ti vjen lartë edhe që me keramika, Në rëpë sa dhërë majtë patë me të kekë, në 4 dhërë majtë gjumë, 3. 3 dhërë majtë gjumë. Në mon saloni poshtë, kuzhina, banjo, që në dhërë gjumë të meti, 2 banjo në mënë. Që në dhërë këtu. Edhe një dhërë këtu e finte, komplet me pomje për i detit. Jo, pomje për i detit e pata një arë. E, hajde me të terasë që ti, në mon 2 dhërë po për 700 edhe po 10 në terasë, a? Po, hajde kënejde, më vjetë. Kjo është dhoma e fjetjes, po ashtu edhe kjo dhoma e fjetjes, me dalim të rast e dyat. Epse të ishe, pse po thu pomje për detit, që me pomja për detit? Edhe për mallet, për gjithë për mallet. Një shpi e bukur, një shpi komode, për një jetë, për një familje, mu knas me tha po. Po. 4 ori e 12, 175 metra katror. Qëri banë e sa i dirë? Qëri banë e sa po për të të motit. Që kjo rruga cimet. Po. E kemë në Matiçani shpiju në meti me shit, klientat të ndërum. 175 metra katror me 4.12 ori, me qmim 288.000 euro, i diskutu shumë pak. Në 045-209-202, 043-808-848 në pishin tu la mujna muzatet, edhe vini e bëni për hajrë. Shqyqoni shpinë, shpia është me dokumentacion gjithë shka në regull, edhe një qëtësi absolute në pjesën më të bukur Prishtinës, ku është të ndërtu e të zhvillu që do të ma shumë. Ajri pas. Edhe ajri shumë i pas. Që ku janë atje mallet? Mallet pishat, bazeni këtu, plap, e qëtë një pjetë të freshe, edhe jenë shpitone me cëta për ishkër kështë, me helta të pi banese. Pik sa bajt. Pik sa bajt. Falim derit, respekt.